Përshëndetje të ndëruar të lishikues të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ i një emërgjimet e ditës. Gazeta New York Britanike The Times i ka dedikuar një artikull tragjedisë së rënë në Himar, ku një vogolushe 7 vjeçare u plas për vdekje nga skafi që drejtoi nga komisari Arjan Tase. The Times shkruan se në vendin tonë janë mbajtur protesta pas vdekjes së 7 vjeçare dhe se kërkohet dorëheqja e kryeministrit Edi Rama. Pas tragjedisë rënë në Himar ku një vogëlushe 7 vjeçare u përplas për vdekjen nga skafi që drejtoi nga komisari Arjan Tase, lajmi është pasqyruar gjerësisht në mediat botërore. Media britanike The Times shkruan se në vendin tonë janë mbajtur protesta pas vdekjes së 7 vjeçares dhe se kërkohet dorëheqja e kryeministrit Edi Rama. Jonada kishte lindur dhe jetonte me prindit në Angli, ndërsa ishte kthyer në atë për disa ditë pushime. Jonada Avdia ishte duke notuar në det me teatrin në Potam, në jug të vendit, kur u godit nga skafi një oficeri, i cili dyshohet se ka bërë manovra të zikshme. Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, përballet me kërkesat për të dhënë dorëheqjen me zemërimit në rritje të publikut për vdekjen e Jonadës. Është incidenti i tretë me skaf në plazhet e Shqipërisë këtë verë. Komisari i policisë Arjan Tase, i cili drejtonte skafin, është akuzuar për vrasje nga pakujdesia, e cila dënohet maksimalisht me 5 vjet. Jonada nga barki në lindje të Londrës ishte me pushime me babain e saj Bledarin dhe nënën Ermira, kur u godit rreth 15 metra nga bregu pas ditën e së martës. Avdia, 39 vjeç, i cili është drejtori i një kompanie ndërtimi i tha se skafi erdhi në drejtimin tonë dhe erdhi me shpeci djallëzore dhe më ndau mua dhe vajzën. U zhyta në ujë dhe ania goditi vajzën time me pjesën e motorit, duke e prirur të gjithë. Pas që mjeti u largua, por më pas u kthye, ndaloi varkën dhe doli në breg. Qindra omazhe me qirin dhe lule janë vendosur në plazh dhe përballë zyrës së kryeministrit Rama. Protestat janë mbajtur në të gjithë vendin, ku 10 ramarshues u përleshën me policinë në kryeqytet. Shefi i policisë Gledis Nano ka shkarkuar 15 efektiv të ngarkuar për sigurinë në plazhin ku Jonada po notonte. Nano tha se nuk do toleronte asnjë oficer policie i cili nuk do të përmbushte me rigorozitet detyrën e tij në mbrojtjen e jetës së qytetarëve. Ta se një oficer i lartë në qytetin e Elbasanit kishte çuar anëtarët e familjes së tij nga Porto Palermo, 5 milje poshtë bregdetit në Potam. Hetuesi thon se ai dyshohet se ka kryer manovra të rrezikshme në një zonë të destinuar vetëm për notarët. Në kryetari i Partisë Demokratike Luciano Boçi në deklaratë për mediat nga Selia Blo reagoi në lidhje me raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Ai theksoi se Shqipëria është një vend i vështirë për biznes për shkak të korrupsionit me PPP-t në gjyqësor, prokurimet publike, konkurrencën e pandershme dhe ekonominë informale. Nënkryetari i Partisë Demokratike Luciano Boçi, në një deklaratë për mediat, ka reaguar në lidhje me raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Sipas këtij raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit mbi klimën e investimeve është një tjetër certifikat turpi për Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit mbi klimën e investimeve është një tjetër certifikat turpi për Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Konstatimet e shprehura aty mund të merren fare mirë si tekst për një manual të denjë të korrupsionit. Ai theksoi se raporti konfirmoi edhe një herë denoncimet e Partisë Demokratike, duke u shprehur se Shqipëria është vend i vështirë për biznes për shkak të korrupsionit me PPP-t në gjyqësor, prokurimet publike, konkurrencën e pandershme dhe ekonominë informale. Investitorët e huaj e perceptojnë Shqipërinë si një vend të vështirë për të bërë biznes. Investitorët përmendin korrupsionin endemik në gjyqësor dhe prokurimet publike, konkurrencën e pandershme, ekonominë informale, ndryshimet e shpeshta në legjislacionin fiskal dhe zbatimin e dobët kontratave. Përdorimi i vazhdueshëm i kontratave PPP ka reduktuar mundësinë për konkurrencë, duke përfshirë investitorët e huaj në infrastrukturë dhe sektor të tjerë. Analizat e dobta, kosto-përfitim dhe mungesa ekspertizës teknike në hartimin dhe monitorimin e kontratave PPP janë shqetësimet vazhdueshme. Investitorët amerikanë ndeshen me korrupsion dhe praktika jo formale të biznesit. Të drejtat e pronësisë vazhdojnë të jenë një sfidë në Shqipëri sepse një titull i qartë është i vështirë për të marrë në vendin tonë. Ndërkohë ai tha se Shqipëria renditet në indeksin global të inovacionit e 84-ta nga 132 vende. Shqipëria renditet ulët dhe në indeksin global të inovacionit e 84-ta nga 132 vende. Këto janë përfundime të Departamentit Shtetit. Për ato nuk i bën të vërteta vetëm fakti
se vin nga Washington. Përmes deputetit Belin Kliçi, Partia Demokratike ka kërkuar SPAK-u që të hetojë hajdutët e vërtetë të vjedhjes së shekullit 430 milion euro të shqiptarëve. Kliçi drejtohet televizioneve shqiptare, gazetave, portaleve, mediave e gazetarëve. A mundet njëri nga ju, për hir të së drejtës së informimit, t'i tregoj shqiptarëve pamjet incineratorit të Tiranës, ku është? Do të vazhdojmë me to deri kur SPAK të hetoj autorët e vërtet të masakrës financiare të aferës kriminale të inceneratorve. Në lidhe me inceneratorin e Tiranës, i cili është edhe më spektakulari në mbrapshtin e vjedhjes dhe të antiligjit, dua që fillimisht të bëj një pyetje për mediat. U drejtohem sot televizioneve shqiptare, gazetave dhe portaleve, medias dhe të gjithë gazetarve. A mundet vetëm njëri nga ju, që për hir të drejtës informimit, t'i tregoj shqiptarve pamjet e inceneratorit të Tiranës? Ku është? Kush e ka parë? Si duket? Na e tregoni se si duket një incinerator. Nuk mundeni dot sepse në fakt incineratori nuk ekziston. Deputeti i Partisë Demokratike Belin Kliçi tha se qytetarët e Tiranës paguajnë 80.000 dollarë në ditë për pastrimin e qytetit dhe incinerimin e mbetjeve, proces i cili sipas tij nuk ndodh. Kliçi ka kërkuar SPAK që të mos hesh, por të hetojë të gjitha provat e depozituara. Qytetarët e Tiranës paguajnë çdo ditë 80.000 dollarë për pastrimin dhe incinerimin e mbetjeve. Pas gjithë denoncimeve me fakte, me data, me emra dhe shifra konkrete, për një çështje që flitet në çdo mjedis, në parlament, në përkafene, në rrjetet sociale dhe në media, si ka mundësi që gumzhin e gjithë Shqipëria dhe vetëm ju nuk flisni? Çfar ju mban gojmbyllur? Apo më mirë, pyes me drejt, kush e ka fuqin që juve t'ju mbaj gojmbyllur? Deputeti i Partisë Demokratike në vazhdim të pyetjeve të tij kërkoi SPAK të hetojë pse qeveria disburson qindra mijëra euro për narve të incineratorëve, të cilët janë në kërkim ndërkombëtar, ndërkohë që kërkon që të shpallet në kërkim ndërkombëtar për këtë aferë edhe Mirel Mërtiri. Qeveria vjon të disbursojë qindra mijëra euro për pronarët e incineratorëve që sot janë në kërkim ndërkombëtar. Përse Mirel Mërtiri ende nuk është i shpallur në kërkim ndërkombëtar si partnerët e tij në biznes dhe në jetë, Klodian Zoto dhe Stella Gugallia. Monika Krymadhe në një postim në Facebook ka publikuar dosje të dërguar në SPAK për aferën e incineratorëve. Krymadhe shkruan ndër të tjera separat që mund të shkonin për rritje pagash dhe pensionesh, shkojnë për llogaritë të zyrtarëve të qeverisë përmes skenës së incineratorëve. Çdo ditë që kalon pa veprimin e drejtësisë, shteti i kapur furnizon korrupsionin incineratorëve me para të gjaku të shqiptarëve. E përmes saj vjedhje të përditshme, pushtetit e tenton të korruptoj, manipuloj, kontroloj dhe çdo qelis tjetër në vend që të vijoj pashqetsuar vjedhjen. Këto në foto janë dosje të dërguara në SPAK për para disa javësh, ku faktohet me të dhëna nga dokumentet zyrtare se vetëm evazioni fiskal i skemës së incineratorëve ka vlerën 30 milion dollar, ndërsa me skemat të ngjashme si incineratorët llogaritet një evazion fiskal 189 milion dollar. Ndërkohë me fakte, shkresa dhe analizë profesionale janë evidentuar më parë dhe të gjitha shkeljet procedurale të zyrtarëve të incineratorëve. Shqipëria nuk do të bëhet kurban për karrierat politike të Edi Ramës, Erjon Veliaj dhe bashkëpunëtorëve të tyre në këtë çështje. Zbardha e incineratorëve duke mos mbyllur syt ndaj fakteve, duke kryer krime me integritet, larg intimidimeve apo joshjeve, si dhe ndjekja e parasysh të korrupsionit, është pikënisje një drejtësie të vërtetë të pavarur në Shqipëri. Antar i Këshillit Kombëtar i Partisë Demokratike Dorian Teliti një deklaratë për mediat akuzoi qeverinë se i ka braktisur qytetarët dhe bizneset, ndërsa shtoi se duhet ndërhyrje menjëhershme në buxhetin e vitit 2022. Në një deklaratë për mediat, antar i Këshillit Kombëtar Dorian Teliti ka akuzuar qeverinë se i ka braktisur qytetarët dhe bizneset. Në këtë kohë krize ekonomike, shprehet ai, qeveria Rama nuk ka asnjë paketë mbështetëse. Edhe sipas raportit të fundit të OKB-s, 1 në 3 shqiptar jeton në pasiguri ushqimore. Disa muaj më parë, qeveria ndërmori një paketë 3 mujore ndihme. Fatkeqësisht ishte më ulta në rajon dhe asgjë më shumë se një lëmosh. Paketa prill, maj, qershor nuk i dha as pak përgjigje nevojës
për të luftuar efektet e krizës. Ama që nga një koriku paket mbështetëse nuk ka më, qeveria e ka braktisur të gjithë, qytetarët e nevojë, pensionistët dhe bizneset. Teliti shtoi se duhet ndërhyrje menjëhershme në buxhetin e vitit 2022. Partia Demokratike kërkon që do ndërhyhet menjëherë në buxhetin e vitit aktual, duke shkurtuar të gjitha shpenzimet operative të panevojshme, të pezullohen të gjitha procedurat e prokurimeve publike që s'kan lidhje me rritjen e ekonomisë dhe mirëqenies, por vetëm me xhepat e disa njerëzve të lidhur me pushtetarët, të ndërpritet një orë më parë pagesat buxhetore për të gjitha partneritetet publike private, PPP-t, për të cilat janë parashikuar 120 milionë euro për të paguar gjatë vitit aktual. Çdo lek i kursyer nga masat e mësipërme dhe çdo lek shtesë që ka ardhur në arkën e shtetit si pasoj e rritjes së çmimeve t'i kthehen sa më shpejt qytetarëve dhe bizneseve nëpërmjet paketave të reja mbështetëse. Vjojme të tjera informacione, drejtuesi SPAK-ut Arben Kraja në një intervistë për Zërin e Amerikës tha se po bashkëpunon me ngushtë me partnerët për të luftuar krimin dhe korrupsionin. I pyetur se çfarë është duke bërë SPAK për Sali Berishën, i cili është shpallur në ngrata, Kraja tha se SPAK ka disa çështje nën hetim të cilave do të shkojë deri në fund. Drejtuesi i strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, SPAK-ut Arben Kraja, ndodhet në Shtetet e Bashkuara për takime me zyrtarë të Departamentit të Shtetit, Atit të Drejtësisë, Birosë Federale të Hetimit, Agjencisë Amerikane të Luftës kundër Drogave, si dhe institucione të tjera amerikane të zbatimit të ligjit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai tha se SPAK-u do të vazhdojë bashkëpunimin me Shtetet e Bashkuara për mbarvajtjen e punës së këtij institucioni, si dhe për të luftuar korrupsionin. I pyetur se çfarë është duke bërë SPAK për Sali Berishën, i cili është shpallur në ngrata për korrupsion nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kraja, duke mos dhënë një përgjigje të qartë, tha se SPAK ka disa çështje në hetim, të cilave do të shkojë deri në fund. Problemi i korrupsionit në Shqipëri, por edhe në Ballkan, patjetër është një problem shumë shqetësues. Është mungesa ndëshkueshmërisë, mungesa ndëshkueshmërisë së zyrtarëve të lartë të cilët kanë qenë përfshirë elemente korrupsioni. Pa diskutim që ne bashkëpunojmë me gjitha strukturat homologe, qoftë edhe jashtë vendit, për të luftuar këtë fenomen. Çështja penale SPAK-u ka shumë në hetim, të bëra publike edhe që nuk janë bërë publike, sepse kjo është hetimi. Dhe ne jemi të vendosur që për të gjitha rastet që kemi çështje penale në hetim apo raste për të që përfshin zyrtarë të lartë, kushdo që janë ato, të shkojmë deri në fund për të sqaruar çfarë ndodhur dhe për të vënë para përgjegjësisë kur provohet vepra penale. Gjykata e Durrësit ka lënë në burg kapitenin e anijes Flamur Aliu dhe mekanikun e peshkaregjës Nuri Xheka të arrestuar me 4 gush për trafikun e 80.000 litrave naftë, ndërkohë mbetet në kërkim administratori peshkaregjës i identifikuar si Alban Malindi. Gjykata e Durrësit ka vendosur masën arrest me burg për kapitenin dhe mekanikun e peshkaregjës, të cilët kanë futur që për 23 korrikut në mënyrë ilegale 80.000 litra naftë në qytetin e Durrësit. Të arrestuarit Flamur Alia dhe Nuri Xheka kanë dalë para gjykatës dhe janë njohur me masën e sigurisë. Në dëshminë e tij, kapiteni Flamur Aliu ka sqaruar se nafta nuk është blerë me qëllim kontrabandën, por sepse rezervat e anijes kishin përfunduar dhe u duhej për të kthyer në Shqipëri. Ai ka shtuar se gjithë jetën ka punuar me ndershmëri dhe nuk e ka shkelur ligjin. Kapiteni Flamur Aliu dhe mekaniku Nuri Xheka u arrestuan 2 ditë më parë në datën 4 gusht. Kapiteni dhe mekaniku kishin ankuruar peshkaregjën pa njoftuar në shkantierin detar në portin e Durrësit. Peshkaregja u fut në det për të marrë një sasi për 80.000 litra naftë kontraband, ndërkohë që ishte fikur te GPS-i. Mbetet ende në kërkim administratori i peshkaregjës Alban Malindi. Por kush është Alban Malindi? Alban Malindi është vllai Gentian Malindi, i shpallur në kërkim për trafik kokaine që në vitin 2019, më 28 shtator të vitit 2019, një operacion ndërkombëtar droge i zhvilluar mes autoriteteve shqiptare dhe policisë greke në bashkëpunimin e DEA-s amerikane, që në sekuestrimin e 137 kg kokainë, lënda narkotike me origjinë nga Ekuadori, u prit në portin e Durrësit nga 3 persona, prej të cilëve 2 u vënë në pranga dhe një tjetër u shpall në kërkim. Vijojmë me një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Një 62-vjeçar në qytetin e Vlorës, i cili më parë është shpallur në kërkim për kultivimin e 10 kg kanabis dhe posedimin një municioni luftarak, ka rënë në prangat e policisë mbrëmjen e djeshme. Ai u kap sërish duke kultivuar lëndë narkotike. I arrestuar me iniciale PR, 62 vjeç, banues në Selenicë, as e shërbimet e policisë më datë 26/8/2021, si rezultat i kontrolleve të imcishme, i gjetën në banesë dhe i sekuestruan 10 kg lëndë narkotike kanabis, disa bim kanabisi të kultivuara dhe një sasi municioni luftarak. Në vijim të veprimeve
për këtë shtetas. Gjykata e shkallës së parë Vlorë me vendimin e datës 16/9/2021 i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, mbajtja pa leje armëve dhe municionit luftarak, prodhimin dhe shitja narkotikëve, si dhe kultivimi i bimëve narkotike. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Vlorë për veprime të mëtejshme. Tre të rinj kanë rënë në prangat e policisë së Tropojës pasi u kapën me 8 kg kanabis në makinë, një armë zjarri automatik dhe municion luftarak. Ata janë identifikuar si Ersit Gjona 24 vjeç, banues në GQ Sen Tropoj, Franz Sokoli 34 vjeç, banues në Bugjon, Puk dhe Elsion Mema 22 vjeç, banues në Fiers. Ata u kapën në flagrant nga shërbimet e policisë në vendin e quajtur Ura e Drinit, Fiers, duke udhëtuar me automjetin tip Mitsubishi në të cilin gjatë kontrollit shërbimet e policisë gjetën rreth 8 kg lëndë të dyshuar narkotike kanabis, një armë zjarri automatik, si dhe një karikator me 30 fishek, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë vijojnë hetimet për identifikimin dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tropoj për veprat penale, prodhimin dhe shitja narkotikëve dhe mbajtja pa leje e armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Një aksident me pasoj vdekjen është raportuar të shtunën në afërsi të fshatit Lumalas në Korç. Një mjet ka përplasur një këmbësore, e cila ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Bëhet fjalë për 72 vjeçaren Mil Kroza. Sipas informacionit nga policia, më datë 06/08/2022, rreth orës 10:20 në aksin rrugor Korç-Pogradec, në afërsi të fshatit Lumalas në Korç, shtetasi me iniciale FU, duke drejtuar mjetin tip Benz, ka përplasur shtetasen Mil Kroza, rreth 72 vjeçe, këmbësore në rrugë, e cila përpasoi ka gjetur vdekjen. Drejtuesi i mjetit ndodhi shoqëruar për veprimet të pendëshme procedurale, ndërkohë grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të aksidentit. Vjojmë me informacione nga ekonomia. Pas kërkesës së Konfindustrisë për të ulur çmimet e hidrokarbureve, pasi çmimi i naftës bruto në bursën ndërkombëtare ka zbritur në nivelin më të ulët, Bordi i Transparencës umblot të shtunën dhe vendosi që nafta të shitet me 1 lek më pak. Pra, nga 221 lek për litër do të shitet me 220 lek për litër, benzina me 8 lek më pak nga 207 lek për litër do të shitet me 199 lek për litër, ndërkohë uli çmimin e gazit me 1 lek dhe do të shitet me 80 lek për litër. Shqipërinjësi si agresionit rusë në Ukrajinë, çmimi i naftës bruto në bursën ndërkombëtare ka zbritur në nivelin më të ulët. Prej 3 ditësh në bursë, një fuqi naftë kushton 93 deri në 94 dollar, nga mbi 103 dollar që ishte çmimi në fund të korrikut. Kjo është rënja më e fortë regjistruar që prej 16 marsit të këtij viti, kur nafta zbriti në 95 dollar për fuqi. Pasi Konfindustria i kërkoi Bordit të Transparencës që të ndërhynte në çmimin e karburanteve në treg, ky i fundit umblot të shtunën dhe vendosi që tul çmimin e naftës me 1 lek, benzinës me 8 lek dhe gazit me 1 lek. Në fakt, pritet që çmimi i hidrokarburave të ishte më i ulët, pasi Konfindustria i kërkoi që nafta të shitej më pak se 200 lek. Bordi uli me 1 lek për litër naftën dhe do të shitet nga 221 lek për litër në 220 lek për litër, benzina me 8 lek për litër nga 207 lek për litër, ajo do të shitet me 199 lek për litër dhe gazi ul me 1 lek për litër në 80 lek për litër. Ky vendim i bordit hyri në fuqi të shtunën në orën 18 dhe është i vlefshëm deri në mbledhjen e ardhshme të bordit. Çdo biznes i shitjes me shumicë dhe pakicë në produkteve të naftës është i detyruar të zbatojë vendimin e bordit të transparencës në lidhje me çmimet e shitjes me shumicë dhe pakicë. Në rast të shkeljeve të konstatuara nga operator të ndryshëm, do të vendoset pezullim aktiviteti, heqje licence dhe sekuestrim. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e modit. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. Në të gjithë territorin do të ketë vranësira kalimtare, rreshtje të pakta shiu parashikohet të ketë në pjesën jugore të vendit. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 40 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1-9 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 24 deri 40 gradë Celsius,
Kukës 16 deri 26 gradë Celsius, Peshkopi 22 deri 32 gradë Celsius, Tiranë 25 deri 32 gradë Celsius, Durrës 26 deri 28 gradë Celsius, Kavaj 26 deri 28 gradë Celsius, Elbasan 24 deri 33 gradë Celsius, Berat 24 deri 32 gradë Celsius, Korçë 15 deri 27 gradë Celsius, Vlorë 26 deri 30 gradë Celsius, Gjirokastër 21 deri 28 gradë Celsius, Sarandë 24 deri 30 gradë Celsius. Të nderuar televizikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë dakohemi në edicionet e tjera. Dira të tjera, mirë takofshë.